DeFi ju po nërshati ultimate premium pull të ke poroshkar gullë ke pete holi, ap në ke smart wallet application rëmadëme, apps rëmadëme, ap nër wallet të premium spray token gullë ke pull të hobe. Ap nër wallet qërë bëshe shumë shkoronër notun version ke update korte bull bëndan. E bëng spray token gullë rëshate lenden korte wallet të ke shokryo bëbe active korun. Shokryo bëbe active korte ap nër wallet e ki smart sanën të rëmadëme transfer korun. Onu vrhokore arumu në rakbën, gjë token gullë ke pro të herë dabete u tolën korte D-Factor për manje koronër projëgjën hobe. Shutoran, split token gullë ke pro të herë dabete u tolën korte hole, DeFi website dashboard të kullun, e bëng upurër dandik e premium spik një bëqën korun. E ke baru upurër bandik e ap një payout botëm rëshate ap nër upolop dë amar premium split balance të dekte pabën. E i botëm e krik korun. E ki window kullbë gjë kane ap në ke u tolënër gjënëne, e ki balance të rëbëqën korte hobe. U polop dhe premium split balance të rëbëqën korun, e bëng poro bërë të dapë klik korun. Gje u ndë të kolbe që kanë e apna ka apnar premium split wallet të të kanë ati wallet adres botem e atë këtë hobe. Të kanë ati smart wallet e unë li pi kopi kora gjete pare. Kopi kora të kanë ata paste korun, të kanë arë pashër kolome, pro të herë dabit të utolun kora gjënë, premium split por i manti një rëdesh korun, e bëng stanën të rënë matëm e transfer botem e klik korun. E ki window kullbë gjë kanë e apnake e ti D-Factor përmanjë kërën kohë të këllik të hobe. Google përmanjë kërën kari application që rëmatë dëme, apps të kullun, e bëm u përgjëk të ketre, application që të apps që të bërtoman kohë të probesh kërën. Ap një gjëdi qëpë ki që i shotik bëbë kore të kënë, ta hole ap një e ti bartar matë dëme në utjës dhe këtë pabën, gjë token pro të herë dabit të utonë korte, onë rodër prekete request të rikora hojëq. Shik gri token gulli ap nër një rgjish të kora valet të po uqë gjëbë. Ap një payout rriti hash pabën, payout history bëbëgë. Ap nër gjë dikono doronër prostë të take, ta hole onë vroho kore, shë haje tër ti mërshate gjë gjë kurun, e bëng amra e i bishoj ap në keshë haje gjë kur të pere, o tënë të kushi hobu.